Përfundon pelegrinazhi që ka vazhduar për 13 marta që prej mesit të muajit mars në kishën e Shenandoht në Laç. Sot aty ka mijëra pelegrin nga vendi, rajoni dhe bota. ABC News ka ndjekur pelegrinazhin prej 3 kilometrash në rrugën malore, ku besimtarët kryejnë lutjet dhe ritualet e tyre drejtuar shenjtit të mrekullive. Simbolika e festës së Shenandoht është sakrifica, paqja dhe ndihma ndaj të tjerëve. Patër Prel Gjurasha i shpjegon se këto janë veprat e jetës së shkurtër të shenjtit Padovës, të cilat plotësojnë dhe mesazhet që kisha u jep besimtarëve me këtë rast. Ndërkohë festa dhe kisha e Shenandoht po ndikojnë edhe në ekonominë lokale. Kryebashkiake e Kurbinit thot për ABC News se besimtarët dhe vizitorët kanë bërë që zonat periferike të marrin zhvillim për shkak të numrit të lartë të vizitorëve, sipas saj ky fluks ka çuar në hapjen e bujtinave dhe njësive të reja agroturistike në zonë. Përshëndetje, unë jam Arlin Disa, jemi live nga kisha e Shenandoht në Laç, nga kisha e shenjtit të mrekullive, ku sot përmbyllen ritualet e 13 martave të shenjta, ku besimtarët kryejnë ritualet e tyre dhe drejtojnë lutjet ndaj shenjtit të mrekullive. Që prej mbrëmjes së djeshme, data 12, pra dhe sot data 13, përbën dy ditët e festës së Shenandoht, dhe që prej mbrëmjes apo pasdites së djeshme, mira besimtarët të besimit katolik dhe jo vetëm, është për të theksuar kjo, kanë mbritur në këtë lokacion të kësaj zone për të festuar këtë fest mjaft, do me thënë se dhe mjaft të rëndësishme të besimit katolik. Që prej mbrëmjes së djeshme, mira prej tyre kanë zgjedhur që krahas ritualeve të kalojnë edhe mbrëmjen pranë kishës Shenandoht për të përquar lutjet e fundit në prag të festës së 12-s dhe 13-s këtu në kishën e Laçit. Janorët e para të mëngjesit të së enjtës, por kisha e Shenandoht në Laç ishte plot me pelegrin. Shumë prej tyre, ashtu siç është bërë tradit, e kanë kaluar natën në oborrin e kishës. Të tjerë u ngjitën në këmbë dhe përshkuan rrugën që besohet se ka kaluar shenjti. Kjo e enjte shënon fundin e 13 martave të mira dhe pelegrinazhit të besimtarve, Shenandohun e cilësojnë si kishën e mrekullive. Kanë full ata që s'kanë full në i herë, kanë ecë ata që s'kanë ecë në i herë, mrekulliban. Kjo është veni mrekullivet, kjo është veni merë. Ndër pelegrin ka nga ata që në këtë kishë besojnë që fëmijë dhe vinë shpesh për të lutur për çfarë kanë nevojë dhe për të gjetur qetësi. Për Zotë, për shnete, për marsie, harmonie, për gjithë merat e shpejs. A keni të quar për mërkulli që kanë dodo? Kam një gju, se kam një gju, ku jëmë tarë me krejnë e natën shqiu. Për të merën teme, për të merën e familjes, e për gjithë shqiptarët, ku do si të qirë. Po është gjërë, 60 e sa vjetë po, 65 vjetë. Qëfar keni të quar për mërkulli? Të natë mirat, si koj madhi Zotë, ne i koj gjetë në shpjate une, me fëmije, me të marsie, me krejtë. Cila është lutja juaj për shqiptarët? Lutja jonë për shqiptarët bashkohen e të ruajnë Zoti djeltë e nënave të kujt janë të botë. Lutna për ne për shnet, për nevojat tona. Më nai plotësoj Zoti. Për të garantuar mbarvajtjen e pelegrinazhit ishin angazhuar 10 forca policie, ndërsa emergjencat shëndetësore ishin në gatishmëri me autoambulanca e staf mjekësor. Ndërkohë këtu në kishën e Shenandoht, sapo ka përfunduar dhe mesha e fundit që ishte në program për ditën e sotme, më pas në orët në vijim, minutat në vijim, besimtarët janë të lirë të frekuentojnë ambientet për rreth dhe vendet e cilësuara si të shenjta për të bërë ritualet, por për të rikthyer tek domethënia dhe simbolika e festave, 12-a dhe 13 qershori janë mjaft domethënse dhe të rëndësishme për besimtarët katolik. Prej vitesh kisha e Shenandoht pret milion
miliona pelegrin dhe besimtar përgjatë gjithë vitit. Sot, siç përmendëm dhe pak më herët, me kamerën ABC News kemi mundur të përshkrojmë rrugën e famshme të cilët besimtarët e përdorin për të kryer ritualet e tyre për t'ju drejtuar lutjet shenjtit të mrekullive, shenjtit të Padovës që na ndodh. Nëse mund të quhem stacioni i parë i bërjes së ritualve nga pelegrinët, nga besimtarët, drejt një rrugë që shkon diçka më shumë se 3 km me një malore të fortë në kishën e Shnandout. Është stacioni i parë ku besimtarët kryejnë ritualet e tyre, pasi ka një domethënie sipas tyre të veçantë për shpjegimin e këti vendi këtu, por edhe të tjerave që ne do të shojmë dhe do të sjellim nëpërmjet pamjeve. Në ngjitje, lulëzimi ndodhet këtu pranë nesh, ai është një punonjës edhe në Pallatin e Kulturës dhe besimtar mbi të gjitha apo jo. Po. Faleminderit për kohën dhe gëzuar festë. Faleminderit ju për festën dhe gëzuar. Lulëzim, nëse mund të na shpjegosh se ndalojnë besimtarët. Po, sipas praktikës së besimtarëve, sipas asaj që ato mendojnë, këtu ka pushuar Shenandoah. Dhe ndjekin këtë ritualin, e fillojnë që atje nga fillimi, vinë tu, vendosin këmbën tek gjurma e shenjtit, pastaj vendosin shpinën, këtu shtrihen, pastaj atje vendosin të dy gjunjët dhe mbaron kjo pjesa ritualit këtu. Po, ndërkohë ka vende të tjera ku do të ndalohet? Tu është disa vende ndalohet të gjatë rrugës për ngjitjen e malin e shenjt. Dakor. Ne do të vazhdojmë rrugën tonë së bashku me Lulzimin, i cili po na ndihmon për të na shpjeguar dhe ritualet që bëjnë besimtarët dhe ndërkohë do të nisim rrugën drejt kishës së Shenandoah. Lulzim, ndërkohë kisha flitet se ishte mendu të ndërtoj në krahun përballë, pra në pjesën e malit përballë që e shohim sot. Ju aty ku është tani apo jo? Gojdhona thotë që kisha Shenandoah do të ndërtohet në krahun Matan. Gjatë ditës punojësit çonin trarë dhe i vendosin atje. Te krahu Matan, ku është një kryq, dallohet atë kryqin nga këtu. Natën trarët lëviznin dhe mëngjesi gjenin sërish këtu. Ne vazhdojmë ecjen, shohim që ka vende plot ku ndalojnë besimtarët. Tu? Po, dhe njërë... Qëfar bëhet këtu? Tu zakonisht besimtarët vinë dhe vendosin ballin. Para shumë kohësh ka qenë ikona e Shenëmërisë, e zojës Këshillit Mirë, ku tani besimtarët vinë dhe bëjnë ritualin e gjithmonë sepse vinë në kishën e Shenandoah. Për vendosja e ballit. Shoh një tjetër besimtar aty. Lulzim, këtu ka një domethënie ky vendi? Çfarë bëhet këtu? Pra lutjet për çfarë problemi atë? Tradita e besimtarëve, e pelegrinëve që vijnë nga poshtë, nga gjithë Shqipëria, i vendosin gishtrin aty tek ato dy, janë dy vrima që janë në formë sysh, i vendosin për shërimin e syve. Është më shumë një traditë besimtare që ndjekin pelegrinët. Lulzim, atëherë rruga për në kishën e Shenandoah ka një dhe një ndalesë që është vendi ku luten besimtarët edhe për shumë lashin, apo jo, ky vend ku ndodhen. Aty ku nisëm bashkë në fillim në hyrje, fillon që nga atje, ndalon të legjina është këtu dhe gjithë të kisha lartë, i kisha Shenandoah. Kjo është shpella Shën Vlashi. Shën Vlashi, i peshkë, i kohës atëheshme, i peshkë vise bastës, ka jetu personalisht vetë këtu mbi 6 muaj sipas letrave që ka kisha katolike. Pastaj Shën Vlashi është martirizuar, është vrarë nga jofetarët për të mohuar fen katolike, Krishtin, që nuk e ka bëu kurrë. Dhe e ka paguar me jetën. Shpella vazhdon, por për efekte sigurie, kisha e ka mbyllur atë, sepse mund të ketë mungesë oksigjeni, njerëzit mund të vriten. E ka mbyllur kisha, autoritetet kishtare kanë vendosur për ta mbyllur dhe shkon deri aty. Tu është vendi ku besimtarët vendosin kokën.
dhe i lutën Zotit me ndërmjetësinë e Shën Vlashit për mrekulli, zakonisht për ato që udhin koka e vendosat. Unë jam pak i shkurt, po këto vendosat koka. Ti arrin mund ta arrish në fakt se jemi gjatë sonë. Ndoshta po. Por Zotit do distancohet pak mbrapa që të kapi po, moment. Këtu e arrin fiks Arlin. Ja, ky është një ritual që bëjnë besimtarët tek shpella e Shën Vlashit. Ok. Këtu ndërkohë lulëzim një tjetër stacion, nëse mund ta quajmë kështu, të pelegrinëve, të besimtarëve që ndezin qirim me Sashov, pjesa më të madhe të këtu nuk vendosen sende. Jo, ky është një vend i caktuar nga autoritetet kishtare për të ndezë qirim, sepse janë disa vende të caktuara, por mos me bë pjesë malin, mos me djeg malin, janë disa vende të caktuara nga kisha që të bëjnë në ndezjen e qirimëve dhe me qindra besimtarë vinë ndezin qirim për sipas njetëve të tyre familjare etj. Ky është një ndër vendet ku ndizën qirin. Ky është dhe fundi i rrugëtimit që pelegrinët përfundojnë deri në ardhjen e malit, të shenjtë siç njihet nga besimtarët, ku ndodhet dhe kisha e Shenandoht. Siç pam gjatë rrugës, kryen rituale të ndryshme, ndizën qirin, vendosen në guva apo shkëmbin të ndryshëm edhe sende personale duke quar në përmjet tyre dhe lutjen për një mrekulli nga Shenandoht. Por kush është simbolika e vetë Shenandoht dhe festës së ditës sotme? Bisedua me Pater Prel Gjurashajn, priftin e kishës së Shenandoht, i cili na shpjegon se veprat e jetës së shkurtër të Shenandoht, priftit Padovës, shenjtit të Padovës, kanë qenë paqja, sakrifica për të tjerët dhe forcimi i besimit apo edhe ndihma e dhënë ndaj njerëzve të thjeshtë dhe komunitetit për rreth tij. Patër Prela, faleminderit për kohën tuaj. Thuhet gëzuar festën apo jo sot? Po. Çfarë keni thënë në përmesha? Çfarë mesazhesh jepen në fund të këtyre 13 të martave për besimtarët, jo vetëm katolik apo jo? E dim të gjithë që këtu vinë edhe besimtarë të besimeve të tjera fetare. Po, unë faktikisht mram kur ju bana urimet të gjithë pranishëve, ju thash gëzuar festën e Shenandoht gjithë shqiptarëve. Pse është vendi i të gjithëve, pa marrë parasysh cilës fe janë. Sa i përket mesazheve, mesazhet rregullisht i zgjellim prej Bibles, prej Ungjillit, edhe zgjellim ato pjesë që kanë lidhje me jetën e me veprimtarinë e Shenandoht. Edhe ishin dy mesazhe shumë të bukura. Një mesazh i parë është ai Ungjillit, ku Jezusi i dërgon nxënësit e tij me prediku Ungjillin. Edhe ju jep aftësi e pushtet edhe me folë, edhe me vepruar mbi ata që kanë nevojë. Kështu që edhe Shenandoht, praktikisht një karakteristikë e veçantë e tij është se ka predikuar Ungjillin. E ka predikuar Ungjillin aq fort e aq shumë, sa praktikisht nuk ka nalë asnjë ditë, do të thonë, me jetuar për jetën e tij e për veten e tij. Ka kaluar gjithë Italinë e gjithë mëre Francë, tu ecë për me predikuar Ungjillin. E si shajnë se ka ban mirë këtë gjamë, Zoti ka ban dhe një mrekulli në jetën e ti, do më thanë në trupin e ti kur ka vdek. Pas që ka vdek e kanë vorës si gjithë tjerve, mas disa qindra vit e kanë hapë vorin e ti, edhe e kanë gjithë trupin e ti të prishun, normalisht, me ishi prishet, kocat prishen, por një organ e kanë gjithë se ishte i pa prishun, e është gjunhe e ti. Edhe Zoti ka dasht me këtë mrekulli që ka kryer në trupin e tij, ka dashur me thënë që ke predikuar mirë. Ke predikuar ungjillin e jetës, cilin e kam sjellur në këtë botë. Ta kam dërguar edhe ty, të kam dërguar edhe ty me predikuar ungjillin e ke bën këtë punë në mënyrë aq të përsosur sa kam dashur me ruajt gjuhën tënde të paprishur. Edhe sot e kësaj dite, gjuha e tij ruhet në mënyrë të posaçme e paprishur pas 800 viteve. Çfarë do të thonë dëshmitë që vetë besimtarët tregojnë që kanë gjetur shërim
kanë gjetur plotësimin e dëshirave, lutjeve, kërkesave të tyre. Si priten ato? Po, sepse shëndandohu një dhe si shendi mrekullive, apo jo? Exakt. Shëndohu ka ba mrekulli një jetën e ti shkurt që ka pas që është në linja karitestik e posaqme. Shëndohu ka jetu pak. Ka jetu aq pak sa sot, në ditë tona, njerëzit moshën e ti fillojnë me ndërtu jetën. Aje ka kry misionin. Ka jetu gjithsej 36 vjeqë. Ele, Zotja ka lanë, ele këtë karizëm me të shlirua njerëzit, me i shërua njerëzit atër, po ele pas që ka ndru jetë, Zotja vazhdojnë në përmjet ti me banë shumë mërkulli. Sigurisht se është shajti mërkullive, por mas mërkullive tia duhet gjithmonë me vrejt dishka tjetër, se Zotja donë botën e donë njeriun që ka nevoj për ta. Në fakt, aja është një vegjel në dorën e Zotja, po Zotja është ta që i banë mërkullit. Ele shënërojë që e tërgojmë këtu në statu, do më thanë, nuk është kur vetëm. Po gjithë më në ka ndorë, birin e hyut, do më thanë, Krishtin foshtë, një për me tërgu se kush është Zoti i ti e kush cilë është misioni i ti. Kështu që Zoti në donë shumë, ele banë mrekulli, i banë mrekulli të le këtu. Njëzë i shpeshe dëshmojnë se Zoti ka prek jetën e tyne, e ka transformua, ele shpirtin, ele trupin, ele Zoti nuk lollit të e banë të miren. Zoti nuk lollet në dashuri që e ka për njerëzimin. Ndërkohë, festa dhe kisha e shëndot, po ndikon edhe në ekonominë lokale të zonës, kure bashkjakja e Kurbinit, Majlinda Cara, bisedoj sot me ne dhe në ka shpeguar impaktin që këto 13 marta, apo vizitat që zhvillohen nga besimtarët në kishën e Laçit, japim për ekonomin e Laçit dhe bashkisë Kurbinit. Vizitorët e shumë, si qëtot ajo, kam bërë që ekonomia të ketë lëvizje, numri i madhi vizitorëve dhe pelegrinve për ritualet në kishën e Shëndot, ka bërë që të zhvillohen në zonat për rreth infrastruktura dhe strukturat e reja agroturistike. Për këtë ndjekim më shumë intervistën. Kryetare, mirë se të gjetëm, faleminderit për kohën, për intervistën. Mirë se erdhët, Arlen. Në fakt, janë ditë shënuar këto, ne morëm shkas nga një fest shumë e fort, shumë e njohur, si që është ajo e festës madhe të Shenandohut. Me gjitha të mënduam të tashojmë edhe në një spektër pak më të gjerë, pra sa ndikon për qytetin, për turizmin, për vizitorët, çfarë impakti ka? Po Arlin, në fakt, këto tre ditët e fundit janë edhe përmbyllja e një peligrinazhi prej 12 të martave të Shëndot, që fillon në muajin mars dhe kulmon me festën në Shëndot, përkatësisht edhe sot me datën 13. Është një festë e madhe në fakt për Kurbinin. Për ne, edhe si pushtet vendor, duhet ketë një loj marje masash të shtuara për shkak të gjithë këti peligrinazhi që vjen dhe gjithmonë krijohet nga ne një plan masash që i vim në ndihmë kishës edhe gjithë peligrinëve që vizitojnë qytetin. Sot është festa e Shëndot, 13 qershor, dhe kishën e vizitojnë me mira peligrin. Pa tjetër që kjo ndikon edhe në një loj ekonomie të qytetit, sepse në pyrja e gjithë këti peligrinajë, e gjithë këtyre njerëzve që vizitojnë kishën e Shëndot, në qytet konsumohet diçka. Është këty në pjesë identitare, apo jo, të qytetit? Edhe kisha, edhe festat dhe ritualet, pra është kriju një bashkëveprim midis dy pikave të gravitetit, apo jo? Mund të them me plot gojën që edhe qyteti i Laç, shpesher një fesë i Laç i shënanojt. Kështu që duke i pas këto të dyja bashkë, besoj që ajo kisha i kult atje në kodër, është edhe ne vetë si banorë të kësaj zone, themi jemi në nënhijen e Zotit. Dhe në fakt, përveç këtyre ditve, edhe në Kurbinin e vizitojnë edhe qytetin Laç, peligrin të vizitojnë në çdo të martë, dhe tashmë ajo nuk po kthehet vetëm ditat e marta, po kthehet në një
peligrinazh në ditët në çdo ditë të vitit në qytet. Një kuriozitet, vetë ju keni kryer ritualet gjatë këtyre martave? Patjetër. Çdo të martë në nuk bën ndoshta sens, po të them për qytetarët laqian që mos të shkojnë të 13 martat edhe të vizitojnë kishën, qëndrojnë atje, të kryejnë në ritet si fetare dhe të kthehen po prap në. Por sot në festën e 13, në fakt qytetarët laqian lirojnë hapësirën më shumë për peligrinat që vinë nga vende të ndryshme. Çfarë vjen më pas? Pra sa po ka nisur qeshori, korriku, gushti, pra mendohet se është piku i sezonit turistik veror. Për qytetin çfarë pritet? Çfarë pritshmërisht keni dhe çfarë masash kanë marrë? Në fakt natyra e që ofron Kurbini është një natyrë e jashtëzakonshme. Ne përveç se kemi një turizmin fetar të kishës Shëndot, në Kurbin është një lagune jashtëzakonshme që e vizitojnë me mira turist për gjatë gjithë vitit. Dhe kjo është laguna e Patokut, ku edhe sot përshkosh që përgjatë kush vjen në kishën e Shëndot për të kryer ritet fetare, nuk shkon pa konsumuar lagun. Një drek apo pa vizituar edhe lagunën e Patokut. Dhe krahas lagunës Patokut vizitojnë edhe fshatrat e Malsis Kurbinit, ku ofron një natyrë të jashtëzakonshme përgjatë lumit të madh. Ritualet e besimit, pra në lagunën e Patokut, një stacion tjetër, zonat periferike sigurisht Kurbinit, cilat me sa po tregoni që kanë shndruar në një le të themi pika të nxehta hotspot-e me agroturizmet. Ky është identiteti i ri i Laçit. Pse jo, ky është dhe një apel për vizitorët për të ardhur këtu dhe për të patur këto 2, 3 apo më shumë stacione dhe për të kaluar në këto zona disa orë shumë të këndshme me të ndërthurura me besimin dhe natyrën apo jo. Ju faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit Alen. Faleminderit juve. Kemi mbritur në fund, ashtu si edhe festa, po shkon drejt orëve të fundit të saj, festa është Shëndot, sigurisht besimtarë këtu janë të lirë të frekuentojnë ambientet e kishës, ato që ofron ajo edhe për rreth saj për të vazhduar me ritualet dhe lutjet e tyre. Mesha e fundit ka përfunduar rreth 20 apo 25 minuta më parë, kur ne kemi hyrë në special report në transmitim. Shumica besimtarve po shfrytëzojnë ambientet këtu për të bërë dhe një selfie, për të dhuruar diçka fonde për kishën apo për të ndezur qirinjtë e tyre përpara se të largohen. Besimtarët janë në lëvizje sepse mesha ka përfunduar dhe ritualet fetare po ashtu. Unë këtu do të mbërri në fund të hapsirës informative. Si gjithmonë ju kujtoj të klikoni faqen tonë të internetit abcnews.al për detajet e zhvillimeve kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Pas një hapsire të shkurtër, ju kujtoj si gjithnjë do të vi kolegu Nertan Prifti me Sport Center. Ju falenderoj për vëmendjen dhe si çton besimtarët këtu, ju ndihmoft.